Miq të dashur, ja ku u kthyem përsëri edhe me mësafirin tim tjetër të radhës, që është Arta Selimi. Veqa? Në Facebook, qysh mujnë me gjetë në Facebook? Artichoke Selimi. Cili është perimi jot i preferuar, Arta? Artichokja. Arta, mirë se erdhe. Mirë se ju kom gjetë. Faleminderit që ke gjetë kohë me ardhë këtu. Faleminderit që më keni thirrë me bu me A të ka ndodhë diçka rrugës ka ke ardhë këtu? Po. Çka? E kom hup telefonin. Pse? Masanej e kom gjetë. A e gjeta? Po. Ah, mirë shumë, ku ka bo puna. Shumë mirë bo. Qa ke vendos me na pregadit sot, Arta? Kom vendos me ju çu në Meksik. Me pregadit fajitas. Oh, nice. Po, dikush i thot fajita, dikush fajita, dikush s'o me rëndësi. Mish me Mish pule. Pule me speca dhe qepë. Po, qepë, fasule, misër t'ambël, edhe kemi disa gjana, improvizojmë se ne. Që në ndërto do t'i? Kemi këtu. Po. Speca, tri ngjyrëshe, shumë të bukur. A je farë kuzhinier? Farë. Farë, okej. A kemi tjetër musafir, s'po di a kemi? A ta knojmë një kongë, e këqyrim, se këta ju knu. Nuk, bash nuk ka nevojë me knu kongë. Ti mund është sa ma ka specat me ne. Po, me nejtë Meksik, na këtu jemi për këngët. A këqyri sa i ki reflekset të shpejta. Right, mirë, është okej. A pja themi këngës? Jo, nëse kisha thonë këngë, po? a pja themi këngës? Hajde. Kur nata korçën e mbulon. Mos kno ti. Kafenet. Plot. Për ty qan zemra ime kno tash. Dhe vajton u kapë dhe raki kërkon. Ushqim, ushqim, Ndërsa unë krahas Artës pe, ku the? Meksik. Meksik, po, unë shkutëm këtë këtë anën tjetër. Në Evropë. Në Evropë, në Itali, më saktësisht në... Furrë! Duka ato di Mantova. Duka, jo, Peschici ka qenë vendi ku unë ku... Napoli. Peschici, e provincia di Foggia. Ke, ke, ke. Unë e kam problemin ma të madh feste të gatimit, domethënë, senin e vetëm, pa, me shumë modesti pe thom, senin e vetëm që di me bo, është makarona. Që të trupit. Po, jo, këto e kam, po. si manekin që jam. Po, makarona di mi bo, se është shumë e thjeshtë dhe e bukur. Po përzgjedhjen që e kum bo sot për juve këtu është me m'ndimu. Gruja, domethënë, ma ka bo përzgjedhjen se unë kur n'jetë me më të përzgjidh naj vorë, naj sen, votë i boj në sy, kështu, edhe me llak, llak, llak me tundje, më thonë, i bëj votë i shkri kejt. E di, e di, e di. Pasul di me bo, po, Zina e pjek. E zi. E zi, domethonë e shti kejt zi, po problemin e vetëm e kam që qes shumë kryp. Tani nuk hahet në fund Çika, nëse metën dorë teme... Publikun, Fatosi ka dy çika, shumë bukra, po, domethonë jesin und. Jo, me po të jo, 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 po i zgjidhën me kësi gjanash, me këto. Me cilat? Me këto. A, me të letat? Po, gjithmonë. Me pashtet. Mega food. Po, shumë e letë se e prejnë bukën edhe e lynë. Po. Edhe urdhë vallës. Nëse është ka gjella, ka ka këto se... Se co, se co, mirë se. Mirë se është i faleminderit. Po, me, unë e kum zgjedh... Ata nej, Fatosi knej. Po, unë e kum zgjedh me bo al forno, pene al forno. Pene al forno, po. Edhe bukra këtë që është Ducato di Mantova, e përshëndes Bajrushin, dostin tem, që e ka këtë brand. Bajrushin, po. edhe Produktet Ducato di Mantova janë fantastike për po, ndryshe, i përdorim gjithë. I përdorim gjithë, mu më ka rastis mos me ble, për që e njoh Bajrushin mi bjerë me thas në shpi. A, po ti e pas edhe ma mirë. Po, shumë e mirë. Këto edhe orizin, domethonë, i kom prej Bajrushit, faleminderit shumë. Tash pres këta tjerë që to me pashteta, po. Domethonë, jau kallzoj adresën. Për ndryshe, përveç që shkruan halal food, halal ju qoftë komplet aty në djemve, vajzave ose grave e burrave që punojnë, se produktet kanë fantastike. Edhe më ka pëlqy një gjest që ka bo pronari, cilin nuk e njoh personalisht, e pash nëpër po. media, për atë rrugën e 13 që folshin përpara. Ah, po e pash në Facebook. Po, ai i kish gëzu punëtorët. Punëtorët në bankomat. Ajo është fantastike. Ajo është gëzimi ma i madh, kështu që sinqerisht si ta jap numrin manej, e po. të kallzon adresën ku banoj me mi pru këtë lotë. Po. E, unë e kam e bo pene al forno. Qa do me thënë në përësia, Pene, pene, që kjo farë, në furrë. Në furrë. Makarona në furrë. Makarona në furrë, okej. Po, është shumë interesant. Arta mirë se erdhe se bënë muhabet me dhuratë. Mirë se ju gjej. Po na shoh pak Meksik. Burra gra. Po, në kampe të ndryshme, Fatos për vjale bre? Për vjale të kam. Që... Po jam manekin, pa. Jo, se të pas kanë gjitë diçka. Jo, se mane rinia shkojnë nga këto, pra A janë nisur? Po, janë nisur, mezi po pres. Shkojmë mas pari me qepën. Nuk kemi mu shty, jo, jo. Arta në terezit vetë. Vetëm të danën. E, po shumë mirë. Hiç jam garuse, kompetitive. A do me mu me qepë? Po. Muna më bo një lloj asistenti. Po, nëse, nëse kishe dasht, po. Jo. Më nështë më ap. Jo, kjo s'don, veç. Jo, se dënë. Jo, unë kom qef krejt me bo vetë. Din fund, pe as din zhët. Veç unë arta. Faleminderit. Mu vyni tenxhere, tash. Tenxhere, po. Po. Të cilën do ta mbushim me uaj. Me uaj. Qa është ata? Me uaj. Uaj, po. Eja dhe buaj. Tash uajit, po, jo hedhësh pak. Sa të vjen uaji këtu? Po. Që dhërat, mirë me artën, ti që unë e asistaj këtë. Ani mirë me artën trup të, të gjallë. Realisht, pos, pos uajit... E, arta sport po do këtë, jo? Lina, a do me shumë Jo, mirë po mënej asistoj nëse ka nevoj. Një herë për një herë, shumë i përashtë. Fatos me kam po folë. Me Lina. Mos... Duhet me tregoj për publikun super. mënyrën e re, cilën ka ardhë Fatosi. Realisht unë... Fatosi ka ardhë vetë i dyti sot, asistentën e ka në prapa kamerës. Skene. Ju lutem, ti djalë që po xhiron aty. Xhiro mu të lutem, se le artën është të i kep. Po, pret, pret se duhet me vlu pak, nëse s'ga bëjë, në tani po ja qesim këto. Ani që ja qesim masane. Gjata. Gjata. Mirë e kimë. Që shtu, nejse këto s'ka gajle, këto janë sa për shije. Okej. Ani pse janë, do të po aty. Po, e tash, po, një thik. Sho pas qef, po ma e shkathët. Ma e shpejtë. Për shembull si babi jam, e prej kepën ashtu. Ata kohë. Po që ashtu është edhe një farë fisniku. A po, a? Qëto na do mi fis... Këtu? Vaj ulliri. Vaj ulliri. Një thelb hudër. Po. Përzihen. Se dihet që hudra e fshirë. Jo, mirë është. A don? Që unë është një maj ty? Që po të qëroj? Tashi, A me ta? një farë zjarri që nuk është ma i madhi. Me grija, me smega. Që nuk është ma i madhi. Një farë zjarri është mesatar. Super duper fly. Derisa nëse po presim pak provoje. të vaj, Okej. mja hedh qepën, pasandaj shkojmë me. Veç, që të keni qitë ujë pak si shumë, ka me bu të njëjtën disa të gjithë. Disa të gjithë? Jo, kështu. A ne e presim na, i bojmë këto punë tjera. Okej, mirë shumë. Po. Këto ta shkojmë me grim sa për Masani. këtë hall, do me thonë, Kep? pasi prej gishtat. A hudrat? Hudrën, hudrën. Kujdes, a? Kujdes. Për ndryshe ne si familje e preferojmë shumë hudrën, se kur të puthemi pastaj ajo era na... Mirë, mirë shumë. Po na pëlqen hudra. Ja, është e shëndetshme dihet. Po thojnë mos më ardhë era është mirë për shnet, hudrën thojnë me hongër me gjithë thelb kështu me përbi. Kom, kom një edhe i kom pa, Se kom provu kur njetë, Ishtë mirë me majtë si, si bombon. Po, sinqerisht. Edhe momentin kur e ka fshon, ta është komplet atë njifet që hudra është si lloj antibiotiko, komplet ajo që e lëshon, po të nimojke edhe për fyte për kësi. Që- Provoje në shpi. Arta e ka një zgjidhje për hudër, çto e merr me veti ka të shkojsh? Po, ha, Han McDonald's, E han mas hudrës. Edhe mas hudrës. Po. Po, Edhe e ato këtë era. Veç duhet me hongër komplet, ma thatë që ashtu, ha? Po haja, jo, nuk lyp pas me hongër as me pi, është aty për me hongër. Po, po mirë e ki Arta. Si Faleminderit shumë. A a kish mujt me bu një zgjidhje që të fisnik Ademi? A që kjo këka që të për me Na një duhet, arsye, bre. Në prek aty, Arta se Ani, këtë... super. Do me ta lëshu pak më shumë disa të gjithë Arta. vaje. Që të kepe presh tu, Muj, si se? veç mja hedh qepën, qashtu. Lutem. E ma. Unë unë e kom ditë çka kon me Qysh the? kon me thirr demek. Shkojmë me coptimin premjen e mishit. Po, Pa lysh a? pak që kjo thika apo të prem? Ëm, jo. Unë jam Po të prem shumë... thika? Pse? A jo, okej, Fatma? Po, Jo. si, si, Do bëjmë një tjetër. Se di është, nuk është shumë, besoj që është shumë. Që kjo, Ti e din atë, unë është më konsultu me Lenën. Lena, si nuk është shumë kjo, po. Edhe pse kena rujt mirë është, po pak thet. me marinu pak mishin. A Du me mirë është. përmen edhe për publikun, e, Fatos se ka ardhur sot me gruan e tij Lenën, e cila është mbrapa kamera, edhe po i asiston. Thjesht, ë, mas, jo, asi, më asiston, kjo, do më unë desha me dalë sa ma mirë, Po, vëden, kështu që vetë e kena bo kuqysh, Se unë e marr. qa që? Elena më ndihmon. Po fese nuk do thotë që unë nuk jam këtë pa përvojë në këtë punë. Për shembull, këtë luftës të na 98. Po, kallëzoma pak punën e Italisë, edhe atë punën e shndrimit Supermanit pej larjes enëve në diçka tjetër. Po, po. Kallzo ma pak. Në kohë të luftës, si krejt shqiptarët që ikëm shumica, pi Shqip, unë në Shqipni, fillimisht familja. Po, po, pi Prizrenit. Pi Prizrenit, po afër. Unë shkum në Itali. Aha, aha. Edhe në Itali kom punu në një farë hoteli një 6 muj. Okej. Qa ke bo aty? Kum la pjata, kum... Po, konë... Menaxher. Po. Menaxher i sallës. Këshilltar për media. Kum la pjata, kum gri që si kep, grisha... Domate. I kum zi këto, që quhen, guaca. E shumë e shumë punë tjera. E, a ka ishe kur grishe kepa, Ile? Jo, ka isha, e, më koni dashunu me një çikë në atë kohë. Ha? Cilën bre? A, vallaj, s'me me të kallzu se s'e kom gru këto. E, e kallzona pak, po? Realisht u kom përvojë shumë e mirë për mu në atë kohë, se u kom i ri, 16 vjeç, edhe... Ja krejt flakën. Lom pjata e pastron sallën e pastron kuzhinën e punon rreth kuzhinës e sera. Mos te i bo. Po në mbrëmje sa ke po. E në mbrëmje këtë e bërë kjo punë e Supermanit. Përpos asaj, veç u lajsha, po, po. Edhe u vesha kishe pak ma mirë, në atë kohë edhe hesha në piano. Tash te holli i madh ku u kon i hotelit, bëjsha thjesht muzikë shqip në Itali. Knesha konë, po, konë, po. shqip. Edhe ata ke dysysh ju duke interesant kështu. Grazie, grazie, grazie. A knojsha e bishe pianos? Knojsha dhe i bisha pianos. Me para po. dite të lojën. E në sallën e kom pastru ato, po, këto, pastru ato, të zeza. Mramje në piano. Sa thash, ai shndrimi Supermani Fatos pastrus në po, kuzhinë po. sënë dhe mramje artist ashtu. Fatos, a po një herë, një herë ke lakmu krejt kur ke pa pianon, se ti ke punu në kuzhinë aty të lojën, tani një natë ke vendosë veç m'ul për qeftanin pak, edhe të ka ni ai kryesori aty jo, ai njeri, edhe të ka thonë, hej, po ti hajde më këtë. Nuk është e vërtetë. Arta, a më si e të studiu për regjia? Nuk qëndron, Arta. A dhe pse, se kur të marrin në intervju për shembull në Europë, ata thonë çfarë bën ti? Dhe ti i thuni, për shembull unë pa ta thonë jam muzician, muzicien. Edhe për 6 muaj u kon shumë interesant. Në atë kohë për në disha me me gatu do Po atë e kanë të lehta se gaforrën e shtin në ujë, Komplet. edhe i qet mëlmesat edhe e jep atë farë, po. e, e kanë e hajnë sa më të shëndetshëm. Për shembull, më pëlqeke peshkun që ka gatu Arta tash, peshk i vogël, a din? Po. Veç e pastrojshin edhe e marinojshin me këto që jonë për sallat edhe hajshin të gjallë. Krudo, po. Krudo. Që, njeri, krudo. Edhe Unë ha gjithçka kështu. Edhe për mua ajo është, a po pak se ishin mësuar me pasulit. Pasula, me po, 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 ashtu si në furrë, kështu po, po, kështu me radhë. E që ke uji shumë është të më bë nervoz për ndryshe. Po, se gati e kemi uji. Po nëse tu bë uji, unë pi pi po, gri këtë. Po, dhe çata thash. E për patos të bërë s'foli. Vaj ujit. Po, vaj edhe kryp. Po që, Vaj edhe kryp. Prap, jo në flakën më të madhe. Une. Po. Ti. Po, unë edhe ti. A bën të lutem? Po që? Jena, a mi prej përshutën sobat holla, a mi lonë qëto, si elefant? Vogla, a? Qysh s'mujtë me majtë men, një recept s'mujtë me majtë men. A, fatë? Po, që e gësim. Lena, 4 ore, a dënë qështu? 4 ore, po, a? Se u gute pak fatës. Po, 4 ore, jo, se i marrën, e, e kam një formë të anën. Një? E cilat unë e kam një preti, Ki mu çudit fes, ha? Që Arta, që po shkojnë punë? Shumë mirë, Arta, s'po shkojnë punë. Arta, as të në bënë edhe qatë të pulës, as të shef fisnikun që këto? Po, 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 të lutna, të lutna. Arta, fisi është këtë, fisi është këtë, fisi është këtë, Arta. Po. Fisniki hanë veç me shtë mirë. Ta s'ko kam i që mirë. Jo, po kjo është i pulës, diçka. Arta, më gjinë sasia, se po duket shumë mirë. Mirë ka mu bo. Mirë ka mu bo, a? Mirë ka mu bo. Edhe kënej, unë... Edhe se bëhet mirë. Unë të me dalë, s'besoj që dalë, se është pas në Al forno në kënej. Al forno? Urdhno o shpirt. Al forno, a duhet me ndesë furrën dikur? Pak më vonë, a? Ma vonë, Keni përfundu 12 epizodat të rikthimit të kafenesë. Po, e vërtet. Një serialit ma të famshëm që kemi pas të na. Realisht pas familjes, se familja u konë e para që ka pas këgjar na. Kafeneja u konë e kafeneja, po, kafeneja, për sa epizoda kemi qitu? 336 e kemi ndërprej, Kafeneja në sa ka ndërprej, me afër 400? E 336 dhe 12 sa bëjnë, 346, 348. 48 epizoda. Jo në xhiru më. Jo, jo, unë e kom lujt një, nëse s'ka bëjnë një 5 epizoda, po se di cilat janë. Mas këtij ciklit 12 copa që i bënëm fes, U ndërprej për shkaqe financiare, financiare se dihet të na. A vëden? Por, një tentim të vogël jemi të e bo me rikthy prapë. I kemi, i kemi çu do oferta, do... Ani shumë mirë. Disa prej bashkëpunëtorëve të cilët janë të interesuar me rikthy prapë. Gjasat janë me rikthy prapë. Do të thonë për detaje më të hollësishme s'muj me dhonë se ndro me fol me menaxherin tem. Okej. Me lirë, no? Detajet shihen në produktin final, kur po, fillon mu transmetu. Ja nis, jo. Cilin fillojmë, inshallah, dhashtë Zoti që të mirë vesh, edhe... Po të që për të thirë asistentja? Qa? Po, a? Po. Këtë e dështë. Qështu a? Qka po të të lena po të? Tani mesin. Duhet për zgjatë, mund është për zgjatë, po të? Që për zgjatë edhe manej qështu a, po. Po. Edhe një për zgjatë, qështu a? O, Arta, shumë era mirë ja ka nisë më ardhë. Edhe një këtu. Ke parasysh? E kam. E, mirë. Ja ka nisë më ardhë shumë era mirë. E tash me prek Oh, bre. Qështu a? Qështu, po thej se gati është. E, mëj, që më kallzove, Arta, bre, shumë për të shumë e fulti, a? S'na le, s'na japët hapësirë, s'na japët hapësirë. Apo mund është me më rrinë të atër? Po, po, oh, të atër, po qysh s'po mëj? Po mëj, s'po mëj, Je tërhek për televizionet komplet? Nuk kisha me thonë që jam tërhek për komplet. Paj, Ke qenë shumë aktive? Po, një fakt. Tash je shumë aktive në teatr? Ne së bashku, po, po. sepse... A guxoj me të asistu me dur? Po. Ah, okej. Që, po shkojmë që shto. O... E pse ata s'po të shumë për televizion, se s'na kallzove? Po, s'po kam shumë kohë, fatës, mirë tha Fisi, se teatri të merr bajagi shumë kohë, provat të zgjasin. është procesi i zorshëm, është procesi i gatë. Edhe, po kemi edhe na përpjekje me, me kriju gjana të reja televizive. Përpjekjen e fundit e kemi pas bashkë me Fatosin për një diçka që... Po, një pilot. Një pilot projekt për cilin as s'më me fol, pa fol me menaxherin. Okej. Po, Çka janë këto sekrete më rreth tu ti na të fol Jo, për realisht- na, sa diçka do. E Pa kemi... qenë i sigurt. Është veç pilot projekt, kështu që... Për publikun, me Artën kemi lujtë në Tres Gjerman të trash një Plot. 3 vjet, a? Fatos, çfarë po thotë mëse, çfarë po thotë? Po, Afër tha 3 në vjet. prema të vogla, tha jo, qështu. Ja, mirë, na? Kena kalu mirë fest. Po, shumë mirë. Unë e kujtoj sot në atë atë periudhë me shumë Edhe përveç ardhje. serialit, edhe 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 dy shfaqjet, edhe Gjerman të nishin, edhe edhe dyshin. dyshin, edhe kemi bo bashkë Po, punë edhe projekte në teren, tjera, po, në teren, po. Edhe me ty kemi bo punë në teren, s'di sot kujtohet. Po, po. Po, unë që aty jam njoftu me këtë Po, në road show, në Po dhe na jena po krejt shok tani. Si formë që kjo Joni është bo ma e shumë mira të për që përshtatet. për al forno. Po, prandaj e marr këto. Edhe duhet mi qit makarona tash, Po. se mundet mu zi ma shpejt. E, A okej. ka ardhë koha? Materialin mbrana. Po edhe ashtu uji veç Opa, është gati, veç Falni. po. Përzor, shka dale. në ujë, po. Wow. A, shumë interesant. Po, shumë. Më nuk ka, nuk din gjithkush i me qit kështu. Mund të tash. Ma jep të E, Ma jep edhe do krip, lut na fes. Ko E krip, kem qitë, ujit. po, Po, i kemi E, qitë, mirë, i kemi po. qitë. E, më fal atë se u guta unë. s'është problem. Që unë tash të asistoj prap, Këto duhet, me i përzi. duhet një, një 10 minuta maksima, maksimum mu 8 minuta, ma pak, ha? Me që him edhe në furrë, do një 8 minuta milion mu... 8 minuta. Po. Okej, ti tash ti Dhe, e din. dhe tash mu më vynë një fërtezë, për shembull. Po. Kur, Qa bashkë që tash fërtezë? zyna? A? Bashkë që tash? Po nështë ta bën edhe nesër, kanë tre vje marra. Se ne E për çka po të vyni mes? Vynë mi, mi fërgu këto gjëra që... Ah, okej, po. Kupton? Unë e gjej. Po, po di. Faleminderit. Opa. A bon një kësti? Kush është? A, unë e kokë në marrë. Që? Tash të kjo qesim gjithë si gjithmonë vaj. Vaj i ullirit është më i preferuar në familjen tonë. Extra virgin? Apo çfarë? Jo, normal. Normal. E tash durke, Po, masi që mishi e ka ndru ngjyrën, e ka marrë këtë farë ngjyrën që është pak si Si elefant. Mu pjek, mu fërgu. E, është mirë se cilin përbans me qitë veç e veç, për mos mi përzi shije, do më thonë qepën një herë, pulën një herë. Po, Me që pula ka pak Ama edhe dhe pak në koshte salo, bukura ka që- ka disa. Arta, unë Jo, mendoj në që... Qëre, si unë Ani, do qesim të për mbi, Në, do thonë, fatas. Unë mendoj që dush me bo si unë, edhe kepën, edhe hudrën, i qëtë me një vend. Ani, Nuk se kena të na dyja hudër. Janë një familje, unë e hudër s'kam heq këtë. Kryti, A, Arta. o merr vesh. Po. Edhe tash, e këto, a me shu? Po që që tu ta kom bo gati. Në që të plak shto, a? po, që? Për me kjo? Po, bre, ti, unë nite. Po të. A ju pëlqejnë fasulet? Po, nuk e ka harru dhe talentin e muzikës. Jo, po një. Edhe po bon këngë edhe jetu vazhdu me këtë karrierë. E ku marrë pak seriozisht. Po, e ku marrë pak seriozisht. Nuk do këna fort ka muzika. Po, jo, s'ke nevojë. Ti mund është najzëre me shumë e qërare. Po. Qojnë komponu si DJ, e sa e din shumë mirë, po nuk do këna fort ka këndimi. Po flas seriozisht, Fisi. Me që e kom të kry me shkollën e mesme të muzikës, po, po. Edhe e kom pak atë shmekin për kongë të mira. Po. Edhe pse gjëna mos me shfrytzu, edhe te sa s'jam plak. Po. S'ka nevojë kur ti bën 50, ha? 49. Edhe o interesant me punu edhe në muzikë, pse jo. Mirë po shkon? Po që kjo kanga me Bekën që e bërëm se që shkon që që shkoi keq. Interesant. Okej, po. Edhe thjesht kum kërku prej plot studiove edhe këtu edhe në Shqipëri. Me bo diçka tjetër. Me bo diçka tjetër prej kangëve tjera. Te Flori kesh. Aha. Qa i kishë mundë me? Mirë, mirë, Ke i pak i traumatizu me po. rastin e kerrit që kishë ndodhë, po okej. A, qa i pas ndodhë më? E kishë kallë kerrit, dhe. Ah, okej, okej. Edhe, po e bukra, e keqa ati që ishin në zonën të gjerë në shkurt, në fund të shkurtit. Wow. Pa ne kemë të do studio tjera, po, kemë të do studio tjera, po presim, do me bo një kangë interesante. Një bashkëpunim kam me bo, një kangë vetë, mas 2-3 muje një bashkëpunim tjetër. Më thonë, duetëm nuk për ju dajshe. Po s'ka nevoj, pse më ju da. Ma e bukra është. A, ja u kona pasuli juve? A dini që po. me disa fshatra të Preshevës edhe të Maqedonisë, pasulit i thojnë bath. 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 Po. Pse? Zdi. Është pak Të që din, kështu si informacion. Unë grosh e di që e thonë. Grosh, e di që e thonë. Grosh, po. Fasul, bre, fasul. Se është pak se zor mi thonë. Veç ata që e thojnë për organizmin, e thojnë mirë. A keni shu? Po. A ne duni me prit pak sa ajo është me rrymë. Nuk në zenke se me zjarr kështu nga Shkojmë. Fuqia e zjarrit. Me klipin në vazhdim. Me klipin në vazhdim. O, ky flamur. Si ngjyra, ngjyra, speca, speca. Që ky? A, me speca. Duhet të flamurin orë. Jamajka. Si Jamajka, bravo. Do, interesante kanë prodhu, vallaj. Pëlqen. Kallzëm. Arta ti pas ke bo për një madhësh. Po, po. Bravo Arta, që është të lumë. Bravo Arta. Bravo Arta. Po më qyë. Që ku i kem? E tash ka nisë me dhonë sheja. A ka nisë me dhonë sheja, po, okej. Arta, a... Po, nëse Qa po nëse Ta mbuloj? Po, mbuloj, veç po du mos me lonë mishin Ka e grim në fund, si si Rente. Po, me Pe di, a i bën, veç që për Kur e qesim këtë produkte. A, jo, Pak. Mirë është. Kaskavallë. Veç ta kthej mishin ta qes në anën e sipërme për mos me u djeg. Bravo, Arta, këtë pyden, a? Shumë e zoja. Arta, këto nuk kemi qitë mirëmesa. Kemi me kemi me A kemi tek, a? Po, pra. As kryp, as kurgjë? Kryp dhe piper. Ato të pandashme, që është e ngushta. Qa do? Veç ato kemi. Asi lukë të drujt jo, a? Hajde pi Po, ka. Hajde pi qesëm. Hajde pi qesëm kryp. Po dhe si luka e drujt i jesh një pa shmeki kësaj ku të përzit. Ushqime. Po që po të Mirë, edhe piper po ashtu. Njëjtë. Edhe Opa! Ne normalisht është. A je mirë? A je mirë? A je mirë? A të lëndova? Po, jo, jo, mirë. Sot do më përzi ka pak. Tash në qëto besoj më me qitë pak kryp edhe vegeta, jo. I ma vonë, a? Ma vonë, ma vonë. Së gotë, së gotë. A kjo të kur, kur një është interesant që po bën diçka. Po. Allah, ku me dole mirë. Ma e men që po të thëmë. Al forno. Sinqerisht po të Jo, e di, e di saktë se Pse Fisnik, pse? E ki këtë parandjenjë? Lidhet pak me personazhin e tij, se i dalin që shtë i një sen. Po. Që me marrë një fashie. E bëjmë pak këtë forën kështu? Veç kujdes, dush me pas pozitën kështu pak. Magdën. Magdën. Kemi këtu, a pështove? Veç pak. Ka nis mu, veç ka nis me ardhë era realisht. Era makarona. Gati janë që po. Jo, jo, veç një era për vjen të mija, Lina? ato. Gati janë. Po, gati, nale, po, jo. Makaronën e kom mësu, për shembull, shpagetat, i di pej në Itali, kur po. asi, i kap me pirunin edhe nëse e këput shpagetën me gisht është e bome. Okay. Dhe nëse këputet është e bome. Shpageta ka edhe një mundësi, po edhe makaronin në fakt, kur të kafshon ose shpagetën po. e ka një pikë të bardhë aty në mes, ajo është al dente. Okej. E, në qoftë se i humba ajo pika është, do me thonë, pak ma shumë e zirë se po, sa që duhet. Kjo është okej. Po, po lirë është këto, e kem e qes ma vonë që se me kulloj me bojmë. Po, fisi është kundër asaj, unë e preferoj me zi mirë për fëmijë. Po, m'ja derdh ujin se zbutën shumë. Po, po tjetër. Ajo asistenca e emët që e kam edhe gru, rari. E tash këto? Po? Jënë skuq, është okej kjo. Jo, edhe pak. Edhe pak, ha? Pak, pak, me... Jo, Dani. Të thet shefi këto. Okej. Okej. Ha? Me qita? Do më thonë tash veç me këtë zbutje të qepës po, dhe po. hudrës, na mujmë ja hudh përshutën. Përshutën, po, vazhdoni ju lutem. Në këtë përshutë që, ju lutem. Gjironi, që. Është një shtri kjo. Wow! Do më thonë, ne e kem, unë jo, nuk e kam... Po do këtë arta, ha? Kjo është shumë ngjyrëshja. Nuk e kam profesion, po e kam pasion kuzhinën. Po. Realisht, po. Me pas një farë mundësie, do më thonë, kur të hahet ushqimi, unë e kisha pas qef një patent, që të veç me qelë trak, me shti ushqimin edhe me mshela. Procesi i të hangurit, po i ngrënjes, mu më, më bezdis. Po, të bezdis fare. Më bezdis fare, nuk ka nevojë. A unë jam tu lyp, s'di, tash jam diskutime me do shkencëtar në Amerikë. Po. S'pëllun, e Han, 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 e pin një edhe ti, dhe më thonë jetë që atu ku e konë. Unë e kisha pas qef edhe unë që tash. Jam bisedime. E me një pilul, me shku. Ç'kam iku, ç'kam iku, ç'kam iku. Kur që arta e qiti... Ja qita edhe të tjerat përbër, të tjerët përbërës, si që janë fasulja e kuqe dhe po. misri i ëmbël. Po, po. E kisha bë kështu një foto të shpejt të shpejt. Po dhe? Po shumë pra. S'ka në vëjë dhe Të emën jo, a? Po, dy atë bre ti fotos janë kështu i kap, telefoni është i gjerë. Shumë gjërësh. E to e përzijem gru, mos më bërtit. Përzije, kujdes, është më kujdes. Kemi gati të. Mos këshyrë kamera. A mos po don me ta rrit pak temperaturën? Po, nështë ta me rrit pak, se tash... Tu kënë me koordinatat të Lenës, mi janë alë temperaturën, unë janë alë. Veç Lena ka thonë, mi prej kotë, s'ka bre ti fotos, çka bone? Jo, tani ne më tha që shtu. Më në edhe gjatë. Pa. U konsultum. Tash, sa do të kjo mja qitë këto sene tjera? Tash edhe na shkojmë pak me temperaturë më të madhe. Ku të përzihet përshuta, që edhe të qysh po ma, këtë këtë dhe ma. Pa. Art. Si Unë bërë të ullë A do të më asistu, që më se përzi, më se qa shka të fërë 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 Kë ka punu në kuzhinë në Itali, e din, lutem. Per favor. Edhe ti Meksik nuk dini ju fort, italian janë ma, ma të janë këtë punë. Ma të hajnë ata. Po. Ma të hajnë. Italianët që për shembull e kanë pizzën, e dini që u bo prej fukarallëkut pizza, një, një brumë i shtrim, edhe me patligjon edhe që kanë mbrit. Vallaj, bëjmë do që është specialiteti shqiptarëve, veç në e kanë vjedhë. Ja, italianë është, se na në atë kohë kemi pas shumë kushte. Na ma shumë i marrë me, me ajrë. Në gjithmonë jetë. Në marrë me gurë. Jo, kjo na që ti gurin me gjë, jo kjo tjetër kënej. Po do me vetë Artën, sa po. personazhe i ka lujtë deri tash? Nuk e den. E pse Arta? Se... Kjo është një farë portfolio një farë. Disa herë mundet me të ndodhë që ti mrena një shfaqje si lun 3, 4, 5, 6 personazhe, në bare çfarë. Me a bo sikur ata në bordë që ja bojnë 1, 2, 3, 4, 5, në s'ka. Ja pas bojnë, që ashtu që ja bojnë ata ma në hije isha konë. Po nuk ja kum bo, veç kum, kum lujt A mundesh me ditë sa shfaqje? Po mëre nga 23, 4. Po, Ato duhet punën me lëshu me Filma. Po, realisht, jo me ndro, me lëshu furrë. Me lëshu maksimum. Kemi koordinata nga asistentja. Drot, a me qëfti mu tash? Hajt, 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 hajt. Me lonë pak shplut, me tërë, me avullu ujin, langu i këtëne. Tash me qitë këtë. Sosin e... Edhe pak në shtë duhet me... A jo, s'ka Jo, jo, i këshyrë punë tuja, tuja. Okej. Sos të kuq me kera, ha? Sos të domateve. Po domatet ko kanë domate. Domatet ko kanë domate, kështu... Sandra. Ja qëtë, ja qëtë, ja qëtë, ja qëtë. Pure. Shmuntohen ato mandej. Okej, jo, e dënë, jo, e dënë. Tash me këto shkojmë përzierje kështu me dorën e djathtë, mundësisht. Me dorë të lirë. Ata ke të më tregu për shfaqje? Po, i kam lu, mo, për filma kem të folë. Për... Shfaqje dhe në dikun kemi me hongër gishtat, nëse gishtat bash jo, po. Si fjalë, po. Ka mirë. Po, Arta? Disa filma të shkurt, që tash në nëntor të vitit të kalum për bjen, e kum pas një eksperiencë shumë të lezetshme me regjisorën Lindita Zeqiri. E kena pas xhiru një film 20 minutësh, one take, që i bjen prej fillimit deri në fund, e ishte interesant, po një kuadër. Se deri në fund, sa prej faktorit njeri, aktor, kur unë varë kena i kryshëm, po kemi pas aktor qen, për shembull, nëse qeni rrugës, edhe nëse qeni nuk i përcillke fëmijët qashtu qysh u dasht, atëherë bike krejt n'ujë dhe u deshke krejt prej fillimit. E pse po bëni kësi gjana që arta, ju lutem? Jo aktor. Po dhe, s'ka nevojë. Jo, na, aktor, ata regjisor. Se në botën e civilizume, realisht i ki qen aktor, cilin i thu... Ka e një lesi, njoni. Yes, i thu, va, va, kështu, da e bërë. E të na të lashë, se këta janë coftuni këta qenë. Po, vallaj, fatkeqësisht. Më falë se... se Edhe, a ka dalë filmi? Filmi ka shku në Francë për me u editu, me u bo montazha, është në qatë proces, nëse nuk gaboj, po hala nuk e di çka qysh te, kur del, a kur, kur del. Ko që shumë ngjarje me çka bohet, po zë se mi po moti dhe... Po, se mi po moti, po. Arta, më falë, se ta, ta ma vëmë. Po. Tash duhet pak veget sa për shije, dhe po. Kush ta veqit veget? Dhe më tha së një Veget sa për shije, ajde edhe pak. Për shije, ajo dhe mase. Jo, unë e ha pak më gjetë. Po, po. Dhe tash, me këtë rast, me dorën e djathtë gjithmonë e përzim. Po, po. Pa, Me lëvizje rrethore. Pa e humbur shikimin me produktin që e dhe po. A kishe mujtë me bo qëto edhe njëherë vetë pa ndihmën e... Po, gjithmonë e jetë. Po. Gjithmonë, po, ne e bëja edhe kështu, po tash shkojmë me këto nëlmesat. Nëlmesa. Kjo është origano nëse s'gaboj, po. Jo, baziliko. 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 Fresk. Që e qera? Po. E bluar. Edhe kjo e... Me gishtin e dorës djathtë jam shumë kështu, a? Qështu që? Që? Uf, çfarë edhe bukur i gana. Veç prite pak, le të e mbyll. Jo, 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 mos tani ty. Po. Veç në kështu punë tuja. O kry, o kry. Po, këtë. Po tas. Urdhëro. E, nuk pja thu valles as pak ka ushqimi në në shpi. Unë e valles, këqyre, ka ushqimi në shpi. A, veç Lena? Lena është. Edhe, e di që është e vështirë për në me për Lenën, se me punu prej 8 dhe deri në 4, edhe kur e Edhe mandej prap. Kur e krym punën me menu qa me bo në drek për neve që veç presim kështu si peshi. Po. Do është e vështirë. Është e vështirë, po edhe po qas edhe pak si. Po, që... Jo, është... Çka ke këto? Origano. Çka ke? Origano. Kjo është veç për mirë, veç për atë në shmjellun shi. Veç mi qitë pak diçka, s'ka lidhje çka. Mirë, Jo, jep, mirë, jep, mirë, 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 po do. Po, po thotë asistent. Edhe e ndërsa sa më përket mua kallzova më herët. Do të thonë, mu jemi e, e bëj edhe mishin, okej, interesante. Me me qit, me qit pjek. Po. Kështu diçka më kompliku me qit sos Jo, s'ka nevojë, ose me ditë sa është okej, e skuqën e sa si, unë e veç muj me bo kahre. A, mund është me më tregu sa gram ke qitë qëtu? Qëtu kom qitë, e, po tash duhet me, me këpo ato paketimin sa. Realisht në qëto, kjo është e parapame për 4 persona me unë. Po. Për njerëz normal? Për njerëz normal? Njerëz normal, po. E si që janë? Abnormal, du më thonë, Duhesh me shku në hesap të tjera. Ka matematika tjera. Për abnormal e kam variantin më shumë speciale. E merr makarona është al forno edhe e merr një bukë. A po Ja pak. Edhe e han makarona. Me bukë, a? Po, gjithmonë e. Djalë tem një ditë i kishin qitë në shkollë shpageta me bukë. E tha, o mama, kanë qitë shpageta me bukë. Thash, qysh shpageta me bukë? Tha, po, mam. Sa si e din, atje e hajnë me pak Me pak buk, i hajnë pastat në Itali. Po, i hajnë, në Itali po më në po. atje, se unë kum përvnu shumë vene të Europës. Në Itali, në Itali, po, të restorani. Ata e kanë shumë interesant në procedurën e pjatës parë, dytë, tretë, katërt. Arta, që kemi? A jemi mirë dita? A mirë dita, o. Dhe mos ta përzi, e, se... Pak, pak kryp edhe vaj me qitë. Provoje, provoje. A me provu, pak. Ah, ah, po, okej. Pak kryp, çe krypën. Jo, s'ka nevojë, s'ka nevojë, çu çfarë bëhet çe? Çe. Kujdes lutem, mos. Ai, ai. Ma prish pe fillimin do na nis. Ja, s'muj kështu. Çe? Nuk muj kështu, vallahi. Tash, e, pasi i hudhim gjitha këto mëlmesa dhe brëse, e kërkojmë a është gati dhe a ka shije të bukur. Të e lyp, të e kërku. Nale, nale, nale. Gati është, a? Okej. Pasha bomi. Ata mos bën si dhe... Hajde, bre, se po njësë. Se po komplekson. Super, Lena, koka, do më thonë, që si në shvetë që bëjë që. Tash, pas kësaj, do më të skuqme, se kësaj aty ardhë marrë tash. Po, po. Kejtu një zbardhë jetën. Po, me zbardhë. Po, Qët, qët, qët. Qës pa vllak një lugë pa vllak, ha? A komplet pa vllak. Po, Ajkë, lutem. Ajka, po, është domethënë një asi paketimi i vogël, po, pra, po. gjithmonë. Po. Të ma ne vjen asistentja me i pastron, të të se, se ku marrë me vetën, falja. Domethënë, unë jam prej atyne që këta pse me gjujtë? Nuk bën, është gjynah me gjujt. E, e çoj te në fund. Më duhet gjithmonë Arta tu po kesh, po unë po kaj. Unë po lakmoj. Realisht fisi mund është me gjujt qëto. Po, po, që që Jo me gjujt, po me lo mu lo. Po. Që tash kesh prej marrës, një edhe një farë interesant bëhet. Fatos. Urdhno Loç. Ë Kafeneja pat fillu në 2005, 2004, 2004 në për vit ri 2005. 2005, e vërtet, po. Na patëm nisë Arta Gjerman të Trash në gusht 2005-ës. Shfaqjen e parë në 2004. Ju, shfaqjen ju, serialin. Okay, serialin, po. Serialin kemi fillu me transmitim në tetor 2005-ës, po kemi fillu xhirimet me një gusht 2005. Qashtu është? A ke menu që kemi pas 300 e diçka epizoda? E kom thonë edhe dika, se më ka pëlqy që kom thonë, prandaj po thonë edhe këtu. Më thonë, me pas me nënshkru në kontratë, me pas po, thonë që... Ishe hi 1 milion euro kredi. Jo, që kemi xhiru 336 epizoda, po. isha tut me hi. Kështu thonë, më falë se kom do punë. e ma me hi, qysh e kemi fillu në hajde, për nisim një serial, ke pak, u ko pak ma e lehtë në atë kohë. Super, super, super. E ma, si, si brand... Arta apo të mungon? Si brand ma një ke okej. Po, shpesh e kujtoj me nostalgji, me lakmi, mundësisht. Edhe atëherë jemi konë dhe studenta të ri. Po. po. A e kishit këte, a e kishit këte? Po, sa i përket vullnetit tam, po. Po. Ti? Gjermani trash? Po, më rëpse. Brigi. Po, po. Brigi. Realisht është të lasha këtë... E tash punoj një serial tjetër, po... Të televizorët... Edhe që kisha këty, se... Më që konë serial shumë mirë. Po, konë, humor ndryshe, po. Sinqerisht, konë këgja interesant. Edhe kemi kalu mirë. Në fund, kur të bohen këto, kemi ma bo atë zonin. Tash qa me bo këtu? Me nalë furrën. Edhe të muj me thonë, ju bëft mira, në Në fakt, qëre që Tash du të me nalë qëto? Po, pse, nalë? Qëto makaronat ku janë? A, mirë dita, sjeri. Tash këto makarona, Këto mos ka ujë, i qesin shumë i mirë. Bën edhe këto. Zakonisht unë i qes në ato të loqit. Loqit. Loqit, që është pjatë. A don pak ma të madhe? Jo, okej është kjo, po se këshire. Kemi edhe një ma të madhe. E nxënë. Që unë e po të... Që, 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 që. Ma ma të lutem. Ju kanë kap makaronën. Që se... Është edhe puna e... Është puna me ditë, mi, mi çka, po, që, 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 E jo kështu për me pa, kam janë që kështu të Kujdes, kujdes se mund edhe... Jo, jo, unë e kam kujdes shumë të madh. Okej. Ku e ke ble? Më në kujdesi si të hinë të në Fushë Kosovë. Ah, tamam, tamam. Është një farë urë aty si e kaltët, Arta. Te qajo urë, tash këto shpe bën ka pak kështu me dur. Tash e marrim me dorën e majtë, për tezën, dhe Ah, ku kanë gjithë. E qesim komplet, apo? Mhm. Arta. Urdhna, hajde s'po të këqyri, sa për mos me të marrë mësysh. Arta, do të pisniku me të nimu me të dy durt. U rëndu. Po. Që kjo u bo, basically. Unë po të kallzoj ti që kemi ongër me elefantat, jo po gishtat, Bashkë me ushqim. Mhm. Aha, aha. Tash kjo. Ka dale, ka dale. Shkon qështu diçka. Edhe jo s'po shkoj ka qështu po e përzim kësi. Po i shfrytëzoj qëto si në shpe, nuk po, po. du më bo. Mm, tash pak, të përzim. Është lëmë të heki pa. S'përzosh, ha? Ka dale. Po, dhe murxu se si më shkollë. Që ata kujdesi që pas ke ble aty te Fushë Kosova koka fallc. Faleminderit. Ai Kina ka ditë çfarë s'po boj. Këto përzihen domethënë gjithmonë vedene. Më falni ju që keni edhe po s'kam çfarë ju bëj. Nuk shkojnë dëm. Unë kom qef gjithmonë. Tash, është një përzimje, fes kjo bëhet shumë interesant. Shumë shija mirë. Faleminderit. E o? Tek të kemi posa. Po, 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 të këqyri, veç po të këqyri. Shumë ndjenja. Kjo është fisi althorro, që të qemë të bonë, është ma për neve, për meshkujt, se po. e bon shpejt, letë, mirë, veç mëlmesat cilat i ka kjo e bojnë të shishme. Qato që Lena, a peshe Lena? Tash, ju thoni u kry kjo punë, po, s'u kry kjo punë. Po. Tani duhet rende. Ja, rende, ja ku e kam, në këtë pjesë, ë? Edhe marrim një... sekund, mas pari. Qa me bo? Që është këtë që ta, kujdesit, se kush e ke bletë, këtë t'ja lypi pare se... Që aty në Fushë Kosovë, bre. Hajde. Që tu? Ata i shallo pak kryp. Po, edhe pak Kur të nxjerrën prej furrës, pa tash. Me kon edhe me kon edhe vizualisht po, bukur po, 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 patjetër. Ka shpia nuk ka kështu, apo jo? Jo, është e vërtetë. Pse qysh? Çfarë sa më këtu? Ka shpia. Ashtu e kam mërzi shumë. Tash do të më mlu komplet me kësi fat ka shkollë. Muna me me nal lirisht. Krejt. Më sa ram, lere të kolla. Jo, se s'pe ka, se më ka mu këto. Që urdhna? Po, po, nejse unë e përdora. S'ka lidhje. Të largoj, po fret. Të provoj, pa ka pse të provu që shtarë pa. Lirisht, fes. Në të e kështë ka qka valë, ndash besoni, ndash pa. Qysh? Jo, do me të më pak. Jo, s'ka nevojë. Ama pa fat. Jo, jo, s'ka nevojë, fisi. Okej, okej, më së më së nxej. Tash, e, këto u do është nështë me prej dika tjetër, ma ne me kap me dorë me qitë. Ja, qështu është, qështu duhet. Po, a? Po. A duhet qështu, Lena? Po, a? Kjo kur shkrihet, mande. E jep atë farë intuitën e. Mhm. Unë e pigraj qëtu, jo pigraj. Veç të heq më zboj derë, se e pastrujmë mandena. Po, a? Po. Që dhe më thonë mos me pas aktivitet fizik, ka më dhënë këtë trupi. Shtu e pak, shtu e pak. Faleminderit. Me gishta? Në shpe bëj me gishta. Fisa të pëlqej? Andaj se... Po. A, okay, alo. Tash? U zbardh, do të Tash, do të thonë, koke veç në po. finalizim, a? Po. Edhe pak, halo edhe. Këto do të pak krejt më mlu, me buba. Me ujë, pak, sa për fesh. Me ujë? Po, veç pak, deri sa të A të me një lugë? Jo, duhet pak se me gishta mja. Po, a? Qysh dush, që? Atë me ta qitë me një gotë pak ujë? Po, qa ashtu. Okej. Okej. Po, tash është më Edhe i nxejmë petat në fërtere. Po. Qysh thuhet fërtereve? Fritezë? Fërtezë. Fërtezë. Fër edhe tezja. Tigan, bravo. Fër. Fëri edhe tezja. Këto pak? Këto e me një anojë të rishtë. Fatma, të, do më thonë, për, për thuj se je gati me ta. Jo, me prit në furrë. Në furrë do të me po. prit një 8 minuta, 10 maksimalisht, a? A? Sa të shkri... Do më thonë, kur kaçkavalli e merr shkrirjen dhe skuqjen e tij, Po, atë na e tërheqim, po. Kujdes, do të mund tërheq atë bëhet me dorës, se po. kështu me kap kështu djegësh. Po, a guxoj unë me çu atë? Po, lirë është. Po. Ose? A, shumë kam qef. Hajde, e të posh. A, më fal. Oh, fal. Ku ke furra kjo? Çe kjo furra? Gjithmonë në furrë shtihet me dorën e djathtë. Shumë nxehtë u bë këtu në furrë. Sa gradë, sa minuta? Maksimalisht duhet me shku në. Maksimalisht jemi? Sa minuta? Orta? Po kjo të po. Teri sa... Ah, super. Të shumë që u skuq. Hajde të lojmë vetë një herë. Do të mu djeg, pas nuk do të mu tej pjekë se forcohen edhe nuk mundet me marrë formë. Si urdhno? E, be pesë që më kallzova. Sa i përket pjatës tane. Pak? Pak, shumë pak. Okej. A shkojmë me një ndërprerje të shkurt? Po pra. Edhe kthehemi pak. Kthehemi. Jemi kthy pra në pjesën më interesante të si në shpi, të emisionit. Është kjo pjesa kur ne veç kemi përfundu gjithçka, a, ashtu më pengu pak, po s'ka lidhje. Kemi përfundu gjithçka, po thujse. Do më al forno veç është në furrë përfundume. Po. Arta po bëhet kishe po pjek si gjëra. Ja, E qysh kjo Arta bëhet të më thonë peja se po e po bësh edhe palaçinka, do të thonë kjo për dezert. Po po ça. Po dhurata ça kanë bën diçka. Kjo është për përzit diçka. Vinge, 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 vinge. Dhurata kanë do më na bë dezertin për fund, a? Po ai. Dezert çokoladë, do të thonë çështë shkrime edhe veç me luga. Mbetet të shihet. Mbetet të shihet. Fatma, ku jeti me këtë al fornon? Unë e kisha pasur veç dy asi doreza. Doreza? Po, që të nxjerrim dhe të servojmë të t'ja... Çka është e sigurt? Është e sigurt. Okej, al fornon, po thuj se kemi gati. Jo, po thuj se është gati, po gjithmonë. temperaturën, okej. Rri pak të arta. A me, mos me hek këto, a? Me lonë dhe pak. Ja nalim temperaturën, mirremi me artën edhe i shërbejmë të dyja të njëjtën kohë. Dhurata çfarë dezerti po na i bën s'po di. Dhurata veç zhurmë bën. Kjo zhurmë bën. Okej, në fund të shohim. Në raste, po ne në raste normale kjo do të mu pjek në furrë po besoj, po. Ose në ato Jo. A jo. Jo, kjo do të më nxeh. Po veç më nxeh. Do të petat të gatshme. A, peta kësi të nonave kështu falso që. Tortilla, tortilla. Tortilla. Nonave falso. Tortilla. Ato nonat e marojnë shpe, na i blejmë kështu të gatshme. Orta, A ma mirë këtu atë dojt? I ken jetu i nxe. Apo na kallzon edhe një herë për publikun, Përbërësit. Shkurt përbërësit. Po. Kemi qepën. Që po në gabim? E, mora gabimisht kë. A ne që, kthejmë edhe një herë të? Se unë ndërpreva edhe qepën. Na nuk i thojmë qepë, na i thojmë kepë arta. Kepë, kepë kuqe, kk. Kepë kuqe, k, po. Kk, kepë po, kuqe. Po. Speca, tre ngjyrsh, është shumë e bukur në vorë, se janë tre ngjyrat e specave, përndryshe bën edhe spec i zakonshëm. I zakonshëm që e kemi na pak ma shumë. Fasule, pasul. Konzervu? Po. Po. Masi që na nuk kemi në trojet tona pasul të kuq, pasuli kuq është pak po. si ma i Meksikës, a Po, po. Atje përdorin shumë pasulin, edhe pure edhe kështu. Masanej kemi misër t'ambël. Aha. Po në përgjithësi, prej perimeve çka do që vendos mi qitë, unë e di që ti je mish ngrënës i madh, unë për vete mishin po. nuk ja u kallzoj bile. Për hatër të me qitë. Po, okej. Veç qas perime dhe perime dhe perime. Edhe... Se është ma e shtatshme, po thua. Se mu ma ka në më Jo, jo, ma të shishme. Janë ma të shishme. Shumë e mirë u bo që kjo, af, af, af. Po, të tore më mu. Shumë mirë u bo që kjo. Po. Dali se kom të ngrej qëta, se unë bëjmë pak rrymë. A mund me ngrej që di që shështë? Pasandaj, masanej, mandej. Para se me i, para se me i, e, qitë. Hajde, hajde. Më falni. Ka qenë ndezur. Fis, është me rëndësi me pas Tu i ke fërgu krejt, po, me me mesa. Krejt edhe biber, mos t'harroj. Po. Pa, masanej, për me i ngronë këto, do të me ly pak tortillën me pak ajkë të ëmbël, edhe me një farë sosi meksikan që është pak ma pikant, sa për me komplimentu djegës, po. po. Me i përmbush shijet njëna tjetrës. Shumë mirë. E mbështjellin. A pja bën një fatos? Elefant. Po, me njëherë. Unë e pas në harru një detaj. Se tash lexova e këpurdha kom harru me qitë. Këpurdha? Po. Hiç kur qas pas. Pani, okej. Do te te aty te fërgimi do është edhe këpurdha. Po asistentën se kom pas shumë mirë, ajo dënohet me. Ajo i kallzoi. Okej. A t'ju bëj zhurmë derisa Hajde. pregaditni? Hajde. Që na kom po qitë. Qa e ki qitë? Ose kërën një kongë. Shumë. Jo, shumë zhurmë si shllag që ja din që rrej, hopla që si. Okej. Tambël. Ambël diçka. Ajkë ambël. Ndëgjova që pi thëshin shtalp. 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 P. A p, shtalp. Dëgjova, tash se di. A të bëj zhurmë? Hajde, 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 nisa. Arta. Mos na xhironi, lutem se po du me e lyp një. Hajde, okej. A ma bën një Arta, të lutem, a ma pikante du pak më shumë. Pikante. Pikante pak më shumë. Nëse nëse ti e kalon testin me këtë lukth timin të njohëm që e kam, ti e ma e mira atëherë. Nëse se kalon atëherë, që a thonë mos më marrë me Që të rata për qëtë diçka? Unë e këtu kom shkri çokoladë bashkë me ajkë të ëmbël, kom shkri ma herët. Edhe tash pi bëj bashkë për ma u bo një farë chocolate ganache. Ganache, francez. Qashtu diçka. A mund është Fatos me ndihmu me qitë me loa qëto? Ose veç me qitë dikon ku s'përly për Na veç pak të marrë. Oh, sa e shishme u bo. Sherë jam. Jami, jami. A jam, jam. Jami veç. Po vini Po, si veç i përcjellës dhuratë me... Qa du të mi përcjell më sa vetë. Edhe pulën edhe mishin e saj e du. Është të gatshme për ty në hangër, ti veç e s'ke apo don me hangër me lugë me piron, apo don me dorë. Me lugë me piron se në në televizion, të s'ka nevojë me Okej, dorë. me salvet, me salvet. Orna. Shumë, po mërë zëtë, na si borë, në se. Mos në gjone, për lutem. Tjo. Hajde se që tash djenë rëndi mi provu edhe Si makaronat e tua. Edhe shohim. A e mirë, Fatma? Po, e shërme. Apo? Po, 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 po. Ata të lumshin dur. Sa është... Ju bëft mirë. Apo A, don ka edhe mos- të Po, të lutem, të lutem. E lymë, si që thash edhe ma herët, Mos u habit me mi qitë shumë ajkë se i rëndon shije, edhe ju menoni që jeni të ngopun, por nuk jeni. Dominon në shije. Qashtu, kjo është sa për të, për t'ju hedhur hi syve. Drata do me të nimu me të preq ato? Uh, po, mundesh. A Fatos? Po, ma? Apo vazhdo me të pëlqy, pra? Që në? A e qesim Sa s'pëshë jam të angër këta? Po, paketa. Se po sytë që i kam në profil i kam Pra, ma? shumë. Ta kuna? Shuma? Fisti e don mishin. A tha, për një me e mirë, bravo. Fisit pja mush, kështu do me thonë, a? Po. Edhe mu arta të lutem. Po, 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 edhe vetë. E nëse unë edhe makarona kom në hungër. Mundeni me kthy, me kthy rrathët, shpërbjen fundet, po mund, mund është edhe mos me kthy. Me të rshit krejt, Po, me thra. Nuk më pëlqen se qashtu bjen. Po. Kështu që. Po, po, po. Kjo është Fisnik Ademi. O, faleminderit Arta. Është mirë. Jam ashtu të një Që, ku e minut. ki? Tamam. E dhurata Lipovica kur është? Dhurata dy pjata. Jo, po. Dy pjata. Me një rrëmojse, për shembull, më është me siguru këto. Kjo në ndërkohë forcohet pak edhe e run formën. Okej. Fatos, a e ki gati? Po, po që. Më është dorë, thamë. Dhurat, më tregon mandej kur është mjaft me dredhza. A të gjitha këtu? Kur nuk është mjaft me dredhza, Fis? Okej, Po, vazhdo. me dredhza kur nuk është mjaft, kështu që Veç vazhdo. sa mirë shoqja që ta kujton. Fantastike. Po. Faktikisht, a të më keq shumë. Më vjen asi luge që e, që e prenë, Që e pren? si në mes. A të krynë punë që kjo? Jo plastikës, ja, zja krynë punë. A po donë qëto? Që ato bën? Okej. Kjo po më vjen Elenës. Kisha pas shef një, një pjatë me pas. Një pjatë të thellë, a Patjetër. të drejtë? Bë, Të drejtë, a? të drejtë. Të drejtë. Të vogël të madhe? Ma të madhe, që. Ma të madhe. Okej. A do në të madhe, Fatosa? Po, Po se ka vendos gjysën me servu. Jo, gjysën, jo, gjysën, jo, gjysën, të kapës. Gjysën e gjysës. Oh, ja. Ato fix, katër porcione. Katër porcione, unë e thash pak ma herët në fillim të emisionit fes. Okej, Kjo kur e është- servon, Realisht, a kishe mujt lutem edhe një herë për Bravo. publikun? O, Bravo. që kjo është kjo që e, e servojmë ne, Fisim, të lutem. Oh, i ra mirë fillim. Është dasht, Bellissimo, bellissimo. është dasht ndoshta pak më shumë hartë, se besoj se është pak e thatë, po se do të jetë ka, e ka shijen e Shumë e mirë koka. Tash. Fatos. Që do m'ja bëni foto a që? Jo, kisha harru edhe më kallzu receta që është kjo e kam të shkruajtur ashtu. Do po dihet për 4 veta një, pa, një paketim i, mak, mika, i makaronave, sos domatesh, do më thonë që ajo e kuqe që ke, paketim i vogël i përshutës, Okej. paketim i vogël i kaçkavallit djath, do më thonë po dasha komplet me qit. Ë, një, këto që se kemi qit na, është një tegëll e vogël e kpurdhave. kpurdhave. Në këtë rast Na kpurdhat- kemi kpurdha, veç ti pse si ke qitë është Po, problem pas jo. na harrune, ose ka harru fisën me qitë në tavolinë. Edhe një shmant i vogël, dhe më thonë, Po, pe shmant i shmanda. vogël, po. Ë, do më thonë, e, kepa edhe hudra është sipas dëshirës, sa njeri ka qef me qitë kepe edhe hudër. ne Edhe qita- kapacitet me duru erën. Qashtu. Oregano, baziliko pat, e, krip edhe veget. Edhe këtë këto i bën bashkë, ishte në furrë dhe që produkti. Sa i shpejt. A bën të lutem, a, a kam knatësin me i provu, i kam dy senat njëjtën kohë. Po di, s'po Të di a ki. artës edhe të fatosës. Unë e kisha pas që me nis me tave, më lafës. gati, Okej, faleminderit. Kështu që s'kena Shumë jam, të po, s'ka lidhje. që janë Jo, shumë. Kozat, kozat, më të i thashë. Po në të shishme. Po, Po nështë kjo u dasht pak ma shumë harxh me qitë kuptimin ë, me dalë pak ma e langshme kjo në fund. Ose e kemi lënë në furrë shumë. E, Veç pak të kërkojmë, mos paragjyko për gjithë se shumë mirë po duket. Bellissimo. Mm, shumë mirë. Faleminderit. Shumë mirë pas e do, Zoran. ej, veç u boft mirë. Po që t'jo përfundoj edhe unë desertin edhe po vjedhun të jo. Hajde. Unë që shpesho tash u met krejt në dorë të dhuratës. Po. Që shumë të po, Ka fundi po. Ju lumë që në dorë. Portokall të shtrydhur. A, mos u bo fëmijë më rëmë. Fantastik. Realisht kjo meritë e asistentës me metë për muna tash, të den që ishim kënë të bu. Po, nuk E, ja shtrydha një gjysë portokalli që të këty në E që keksave. kjo qa keni me desertit qysh? E, ky deserti është i veçantë, kur s'ki kohë me bo, për shembull, me pjek në sen, Po. e bën pa pjek. Këto në keksat blume që i kum blu me një pajisje të Komodita Home, Nutrifast. Nutrifast? Po, po. Edhe tash po bëj lloç këto. Keksat të zbutur. Pse janë keksat e zi? Keksat Keksat e zbutur zi. me... Oreo keksa. Ajde kënu atë kongën. Për feje sot ta kam bleni Oreo. E, ta keksat, i qesë në fund të gotës, për me pas pak Në fund të botës. të gotës, të gotës. Një varë. Kujdes bre ti, qatë kujdesin, palë se kish ble qatë kujdesin, A, kujdesi i Fushë Kosovës. Fushë Kosovës, është e urës katërt. Arta, cila ke jeme se më përzi që tash? E jo, t'ja u Ajo, që kjo okej. s'ka bëj, po. Të më shkoj jetë ato hangër. Ja, të keq që Mos po ngina. Jo, Allah, një keq që ki. Që këta, Interesant po duket. ta zalli këto. Se dhurata për fund musafir me dezert. I Po gëzoj. ka njerë për fund, ka njerë për fillim. Varet. Shkjo ku ka interesant, s'pas na poshtë mm. diçka. Shumë mirë, ajde. Po. O, të bëjshin mirë. Shka e pak e pa, e pa fërgume këtë në fund, e ka, e ka lon si në gjysë. Ja, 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 mos, mos, Po e mos gara. dezinformo. Arta, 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 inati, inati, arta, inati. E gara, e gara. A pe kupton ti? A këto ishin shumë të mira, fatas al forno. Faleminderit, faleminderit. Bravo. Bravo. Al forno. Pena al forno. Kujdes. Penalti. E tash unë këtë jam të pa fundin po të m'ja pas saj dezerti. Që bre pret veç Fundi pak. është në këto. Po, në stomak. E qysh hoqë, a, a, a është me diçka tjetër të langshme apo jo? Jo, jo. ë, Kemi fillin që e kemi bo chocolate ganache. Ganache. Ja qesim për mbi tash. Qështu? Mirë po Të duket. kom një të mirë që nuk res, unë nuk po dalë për emisionet. Kjo shumë e mirë është, ma e mirë është. Sa e mirë. Po vesh në kry dy viteve të Se kemi ma bo herët- 200 kila. Jo, jo, nuk është e vërtet. Ë, e patëm mirjetën edhe e bën një supë shumë shishme. Po thash ku je nis me supë te unë. Po. Po tha nuk jam nis te ti, po te dhurata. Se thash, okej, shihemi më vonë, kam musafir. E, kështu që Ti dole, dole i ngopur tash. Po. Nga ky emision. ëh. Ata mund është më të shkyj, kujdes. Fatos, normalisht ish Po. dasht me pas një pajisje kështu shumë për më dok shumë bukur. Ashtu sh, që asje, po, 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 për Po shpejt e bëj ma shpejt. klasik ka Për shtëpia, shpejt e tha ti, shpejt. Po dhe ka shtëpia, tash muna mu mundet gota pak mu përlyk kështu anash, Nuk po ka lidhje, unë nuk krejt kam ka me zopër, shku po. me një vend. Bojmë diçka kështu. S'ka qara pa dok mirë se e rrehi. Rrej me mikser. E kom rrehi. Po, i ke rrej, ke bollan. Faleminderit, Arta. Po vrejet. Që Po ti shtu ke diç- tash i qarë për shije shku. Diçka që shto. No. Të ndresi pak. Keshe mu dok ma bukur. Po s'po doket. Jo, super është. Mos e gjykoj A don- librin nga kopertina. A don e, portokallin e ke prejtë sopot Jo, për fund jo, shkoj, jo, s'po du se i kom do më to da une kështu interesante që e bëj një farë pastrimi para se me shërby, një muj isha një abu. E bon, e bon. Po, s'ke nevojë, po më s'ke Veç çare a pa e don. bo. Veç a du. Njeri gjallë krejt pi bëjke. Që njeri gjallë edhe janë do ta të parë tonë, edhe ata e kanë bo këtë shumicën e sa. Ja, Ta s'po ma, parelita? s'po më pëlqen që shtu e kisha bo me një ase ma mirë me letër. Griz. Kështu s'ban kështu. Le ma mu që ata. Po ti po. Le ma mu që mush e mirë, ha, le të ketë. A le të ketë? Mos vjen Këtë keq. gjëra kështu. Po. Që. Është që është del. Si ja Po fullo. së dashur, kjo është për fisin, Po, e mbushur shumë plot. e mirë. Gjuje pak, hulje edhe do, dredhza. Po do të them. Po, Apo të pëlqen? po shumë e mirë. Mirë, le ma mu, le ma. Ma e E tash që kjo, realisht e kuptova konceptin e kësaj. Që kjo tash duhet me hongër të edhe u kryo. Me lumë. Paj po. Unë e për ju pres, tash s'po bona Jo ti, a më është me majmon, gra, a, okej. më është me gra. E, ma kënoni një kongë atje, derisa Derisa unë të merrna pak me këto dekorimet me botë bukra, As pas në ku me lonë. Jo, a bojmë një trik. Është mirë kanga? Po shkojmë, po marrim ka një kafe, po? edhe po kthehemi shpejt. Po, po pa tjetër. Po, super. Shumë ide. A jeni për kafe? Jemi për kafe. Hajde Po kthehemi shpejt. U kry. Va, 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 va. A dhurata i dhanë fije më duket, a? Po, po, se i përmisova kushtet e shtëpisë. Wow. Qa bonën përmirësim kushteve për në? Që, e gjeta një si elementi kështu që është. Ah, do është të më thonë, edhe unë do ta kem një kështu të bukura, qysh? Jo, ti e ke konsumu ato, nuk do ta kesh. Kjo po. është për asistentën tonë, në fakt asistentën e Fatosit që ka pas gjatë gjithë emisionit, që folke kështu, si me fol me Edhe kish harru këpurdha, hajtë se s'është... E për këpurdha nuk di që të thëmë. është gabimi jot? Përshëndet, e? E përshëndet. Mundeni, mundeni mu shërby. Mundeni mu shërby. Nuk shkon asnjë në emision pa e përshëndet Lenën. I po. them që e dua live. Dreza kala, nëse do më qitë. Shkon këto. Më falë, s'fa gentlemani kesha. Po. Falë. Po, gojë, që gentlemani fisi. Ke për ty, Pra është kjo këta është vështë të më ongra, po. Po, bre, po. Ti dash me rënë shpe, po, po është e menume për më ongra. Po, po, është vërtet. Po. E, e mira. Mhm. Kualitetit tonë do të mëj? A qërë mu? Po. E jotja. Po, më shumë e mirë. E jotja është këtu special. E sot e fundit që është për të, sot në fund, për të me... Me, me portokalla? Po, sa është. Mm. Shumë e mirë. Mmm, shumë e mirë, a din kështu, kishe. Hajtë bëna atë zonin një herë? Hajtë bëna atë zonin një herë? Ju bëftë mirë. E be orë. Një lugë, që? Një lugë? Që një lugë? Që? Për ty, për ty. A, për mu. Jo, unë një herë, jam kom pak në zonë të pregadit desert, e kom do al forno, e do meksikano, ala chicken. Kemi hongër, krejt kina mi hongër, se mu më kanë metë. Që që dash? Krejt borë, mish me dash, çka thamë në fillim? Hmm. Fatos, Orta. Unë jam jo, jo adhurues i këtyne ëmbëlsira, po të... Kjo po bëj ka? Kjo ke interesant, po. Kjo ke shpejt e shpejt, po, mos më lon me shku duar thatë, mas jo veç na keni... Lena na tha që qikat dojnë shumë amël, kështu që po. që, mund është ti me provu. E që se e provon Lena se këna është nuk harron është ta me qitë këpurdha. A do ta bi burra, që për këqa? A ta bi? Më atra se do të futhi, kujdes. Me gjëra me ju këta. Mm. A, a me puth leva, me puth gotën, ma ne kjo ase. Hajtë se mirë, Fatos. Aj, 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 pak, s'me. Mm. Që gotën e kitë puth. Mm. Urdhno. Do është mirë e dashtë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Edhe që gjetët kohë me ardhë, edhe Unë e kohën, na kohën e kemi pas, po guximi u konë, dhe me më ardhë, me gatu diçka, edhe... Fol për vete. Po, për vete. Po. Unë po, se ti... guximin e pata, kohën e lësha. E gjeta. Edhe ti në sigurt më ke thonë, po, po, në po, po, nuk është problem ajo punë, po, asistente gjithmonë. Po, po. Shpresoj që mi kënaqsh bashkë me këto 4 orë që i bënë me mesë. Lumshin durt Dhuratë shumë. Faleminderit edhe juve gjithashtu. Faleminderit kënaqësi e veçantë. Shpresoj të keni shumë suksese në projektet tuaja të ardhshme. Le këto pallavra, bre, hajt. Inshallah, inshallah bëhet mirë. Faleminderit shumë edhe juve, emisioni është tu shku shumë mirë. Mos, se të zë më Se e kom një farë mundësi që të bëj zhurmë. Po. Jemi knaq, edhe tu bo, edhe tu hongër. Mm. Ju vazhdoft mirë. Faleminderit shumë. Ju shkoft marë, thotë, ju vazhdoft. Ju bëft mirë. Faleminderit shumë. Ky desert shkon me një? Mm. Deserti ke shumë i mirë, për me unë s'ha deserte, po ky ke interesant. Pa me modesti, pa ta bërë rrafë. Shpejt e shpejt, shpejt e shpejt. Neve s'po na mbetet tjetër, veç... Po. Mi përshëndet shikues tonë, edhe shihemi javën e ardhshme, para se me i përshëndet taman, kisha desht me i falënderu sponsorët tonë, Meka Food, Dukato di Mantova, Komoditen. Selma Kaci, Roseti e këta me radhë që kujdesen për neve. Faleminderit gjithëve edhe shihemi javën e ardhshme. Ky emision u mundësua nga.